Mbrëmjen e djeshme, Egli Tako ndërpreu rrugëtimin e saj në Big Brother VIP Albania 4. Në njoftimin e dhënë nga Vëllai i Madh nëpërmjet një zarfi të kuq, thuhej se Egli largohet nga gara për shkak të gjendjes së saj shëndetësore. Pak para se ajo të largohej nga shtëpia më e famshme në Shqipëri, Egli kishte 192.000 ndjekës në llogarinë e saj në Instagram. Menjëherë pas kësaj i janë rritur dhe numri i ndjekësve. Egli numëron sot 241.000 ndjekës. Plot 49.000 ndjekës të shtuar pa bërë edhe 24 orë nga dalja nga shtëpia. Shohim se shumë fansa e kanë mbështetur daljen e saj dhe i kanë ofruar mbështetje. Kujtojmë që Egli mbrëm pas daljes doli me një njoftim ku mes të tjerash tha se bazuar në gjendjen e saj të vështirë emocionale, ka më së shumti nevojë për përqafimet e familjarëve dhe miqve të saj. Për informacione të minutës së fundit, bëni subscribe kanalit Zona VIP.